Përshëndetje të ndërruar teleshikues të televizionit Alpse, jemi në Prizren me deputetin e lëvizjes Nisma, partisë Nisma në Kosovë, në parlamentin e Kosovës, njëkohësisht kryetari i degës së Nismas në Prizren, me zotin Zafir Berisha, me cilin do të ndajmë një intervistë rreth zhvillimeve politike, por jo vetëm politike, edhe gjenezës së angazhimit të tij në politikë. Zoti Berisha, faleminderit që pranuat dhe që jeni në këtë intervistë për Alpse. Faleminderit edhe juve që më jepni mundësinë një drejtu teleshikuse tuaj. Ju faleminderit. Atëherë, unë në fakt dua të nisë intervisën disi ndryshe me juve. Ju keni qenë komandant i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, me një kontribut të jashtëzakonshëm në si personalisht, ashtu dhe familjarisht, si i kujtoni ato ditë dhe si ishin një Kosovën sot pas shumë vitesh? Pas që qo, angazhimi im në jetën publike fillon shumë herët, që është në vitet, fillimin e viteve të dhëta, kur në kohën e ngritjes qytetare në Kosovë, veçanërisht studentëve, kur unë vëllezrit e mëdhej kam pas student, unë vetë kam qenë fëmi, kemi rënë ndesh me politikën serboslave të kohës dhe natyrisht qëndrimi ynë si familje i ka pengu regjimit dhe kështu që kanë filluar domthonë përsekutimet dhe ndjekjet e sistemit ndaj familjes tonë, ku jenë arrestuar dhe burgosur tre vëllezrit më të mëdhe, disa herë unë jam arrestu, jam marrë në pytje për veprimet e mia të asaj kohë, dhe që në atë kohë dëmën unë edhe si individ, por edhe si familje dhe si rreth i gjërë, miqesh e shokësh, nuk kemi nalur asnjëherë dëmën në angazhimet tona për lirinë e Kosovës. Jeta ka pasën sfidat e veta, natyrisht jemi përballuar me ato sfida dhe jemi këtu ku jemi. Pas momenteve të vështira që kaloi Kosova në kohën e luftës së Kosovës, ju u angazhuat në politikë me PDK-n. Çfarë ndodhi me angazhimin ose pse u përfshit drejt për drejt vetë? Po, unë fillimisht duhet të them se para se me shpërthyer lufta armatosur në Kosovë, unë kam qenë pjesë e njësive guerrile, domthonë të aksioneve që i kanë parapri përgatitjes së luftës armatosur, me një fjalë i kanë parapri edhe përgatitjes psikologjike të qytetarëve të Kosovës më përballur edhe me luftë me Serbinë. Kam qenë pjesëmarrës aktiv i luftës dhe pas luftës, domthonë në kohën e transformimit të ushtrisë qendrore të Kosovës në TMK, unë kam menuar se tashmë është momenti që ushtrisë Kosovës t'i mbeten në hierarki njerëzit profesionistë dhe jem larguar në atë kohë, domthonë në vjeshtën e 99-s, dhe natyrisht si qytetar i lirë, pastaj jem angazhuar në Partinë Demokratike, që i ka parapri fillimisht Partia Progresit Demokratik, 99-ën, 2000-ën, kongresin e partë partisë është ndru emri nga Partia e Progresit në Partitë Demokratike. Kam qenë në këshilltar i Asamblesë Qytetit Prizrenit dy mandate, dhe naturisht tash jam mandatin e tretë deputet në Parlament. Në 2010-ën jem larguar nga PDK-ja, nuk kanë pëlqyer organizimi i mbrendshëm dhe qasja e njerëzve të caktuar në institucione. Kam pas qëndrimet e mia, edhe sot si pjesë e subjektit politik Nisma, unë nuk e kam shkrinj as atyre, as sot identitetin tim personal në subjekt, jem Zafir Berisha, jo me mbiemën të subjektit politik, që nga 2010-a deri në 2016-ën unë kam udhëzuar Bashkimin Demokratik, një subjekt politik lokal, ku miq dhe shok të cilët janë kënd pak naqër me PDK-n i kam majtë rrëdh vetit. Në 2016-ën jemi dakordu me kryetarin e Nismës, zotin Fatmir Lima, që të shkrimi si subjekt bashkarisht dhe të vazhdojmë angazhimet tona. Si gjendeni aktualisht në Nisma, ose si e vlerësoni vetën, a jeni aty ku duhet dhe a i shërbeni a shumë njerëzve që ju rrethojnë duke qenë tek Nisa? Në 2010-ën, kur jemi largu nga PDK-ja, sepse fillimisht në
Vitin 2000 PDK-ja u konë orientumë si subjekti që nërësmojtë. Me kalimin e kohës, dhe më liderët e PDK-s fillun partin ta privatizojnë të erë në asë shkallësa që të lujnë edhe me qëndrimet programore të partisë. Pra, në 2010 e kërëm largu me një subjekt lokal në region Prizrenit, unë jem përcaktu si subjekt qëndrës mojtë me orientimin social-demokrat, për cilën pastaj edhe nisma, kur është themelu nga Zoti Limaj dhe Zoti Jakub Krasniqi dhe miqtë të tjerë, të cilët i kam njoftur një pjesë prej tyre edhe para luftës edhe gjatë luftës, dhe pas luftës, natyrisht, kemi bashkëpunu me një pjesë tyre të madhe, dhe kështu që ideja dhe orientimi na ka bashkuar dhe sot jemi bashkë. Unë mendoj se Kosovës në rrethonat në për cilën po kalon, më shumë se kurri duhet në krye të institucioneve subjekte me orientimin social-demokrat, edhe për faktin se shqiptarët janë për nga natyra, të më thonë të tillë, solidarë, dhe po mendoj se qëndrimet tona programore përkojnë me do më thonë në traditën politike të shqiptarëve. Unë në fakt do të flas pak më vonë ndoshta për parlamentin dhe atë që po ndodh në politikën qendrore në Prishtinë, por dua të ndalem pak tek komuna e Prizrenit, di që jeni në koalicion qeverisës të pushtetit lokale, them kështu, si po menaxhohet dhe sa po ju shërbeni qytetarëve të Prizrenit në detyrat që ju keni, se sigurisht mandatoheni nga qytetarët për të përmbushur detyrat, prandaj dhe kërkoni dhe votën e tyre. Po, në fakt, ne tash jemi në koalicion politik me vetëvendosje në nivelin lokal. Nisma, si subjekt politik, menaxhon tre dikastire të pushtetit lokal. Naturisht, të qeverisës në Prizren, pas një keq qeverisje 10 vjeçare të PDK-s, është pak problematike, edhe për faktin sepse kombinimi i qeverisjes është i tillë, pa ndonjë traditë të gjatë në bashkëqeverisje midis subjekteve politike, sepse deri tash në demokracinë e re në Kosovë zakonisht subjektet politike kanë menaxhu me një ide, me një grup të njerëzve në krye të dakorduar me zveti në krye të institucionit, ndërsa tash kemi katër subjekte politike që megjithatë ka edhe defektet e veta, por me që është viti i parë, ne po mendojmë tash në fillimin e vitit 2019 të misharu disa nga qëndrimet, sepse në fund të fundit çdo subjekt politik paralel me angazhimin në institucione rrunë edhe identitetin e vetë partijak, që është shumë normale. Unë personalisht tashmo gati pombes në nivel qytete si veteran i politikës, pasi që nga pas lufta jem aktiv në përjashtim me disa të cilët kuve të fundit jenë aktivizue në politikë dhe politikën e kanë marrur si me ujgjum që shtojmë ne në Kosovë, por gjithsesi unë menoj se koha do të tregonë dhe jem shumë i bindur se ndoshta nuk jemi duke bërë mrekulli, por jemi sigur se jemi duke bërë më mirë se ata që kanë qenë para neve. Paktën është një sinjal pozitiv, bëmë mirë sot se që ndodhi dje. Me gjitha të prapë duat të ndalem cilët janë ato problematikat më imediate, më të menjeshme që duhet marrin zgjidhje për banorët. Edhe Prizreni si qytet nuk mundet me qenë në imun ndaj zhvillimeve politike të vendit. Qyteti dytë i Kosovës dhe për fatin e keq edhe 20 vite pas luftës Kosova përballet në mënyrë të theksuar me disa nga problemet të cilët është desh me marrë zgjidhje më herët. Por fatkeqësisht e gjithë politika për vitet të tëra që zhvillohet në Kosovë është orientuar domethënë në zgjidhjen e çështjeve kontestuese me Serbinë dhe shumë probleme me cilët po përballemi ne si qytetarë domon kanë met në rand dytë. Naturisht se kërkesat janë bukur të mëdha, mundësit janë shumë të kufizume, me buxhet të limituar dhe unë mendoj se jemi në vitin e sfidave të mëdha, veçanërisht të zgjidhjes përfundimtare të
problemit midis Kosovës dhe Serbisë dhe institucionet do t'i rikthejë natyrshëm edhe problemeve me cilët duhet me umarën pra problemeve qytetarve. Okay, me qënë se më dole tek problemet me Serbinë, doja të abëja me vonë të pytje, por duke qënë se po flasim për këtë qështje, në kryet e delegacionit është kreu i nisë me Zotin Limaj, me Zotin Shpenameti që do t'i jenë në negociatat për arritin një marveshje me palën serbe. Mendoni se do të arrihet kjo marveshje dhe a do të arrihet pa u cënuar territorialisht Kosova? Ideja e ekipit të unitetit që udhëqet nga Zoti Lima në emën të qeverisë, që tashmë jo bashku edhe një pjesë opozitës, është që thjeshtë Kosova mu prezentue si tërsi politike e qytetare në përballjen e fundit, mendoj, me Serbinë, natyrisht edhe për mos me lënë që Kosova më rëshiten në llogaritë politikave të tjera e cila e rrezikon domethënë në tërsinë territoriale dhe nuk është në përputhje me kushtetutën e vendit dhe me deklaratën e pavarësisë të vitit 2008. Ideja e presidentit Thaçi menoj se nuk është e menduar në mirë. Dhe ka edhe një tërheqje të Zotit Thaçi, unë mendoj se më shumë ai është duke bërë domthonë deklarata për konsum politikës ditore, ndoshta edhe provokative, por megjithatë nuk duhet t'i komentoj shumë qëndrimet e tij sepse ato mbrapa ditës ndryshojnë 3 herë. Kështu që nuk ka llogari njëri më marrë me i komentu edhe me pas vlerësim për qëndrimet e tij, por unë e di që Zoti Limaj dhe ekipi negociator është emru, është votu në parlament dhe pritet me fillimin e sesionit pranverorë mu miratu dhe ligji për bisedimet me Serbinë, ndaj të cilit ligjë ekipi do tjetë, duke përfshirë dhe Zotin Thaçi, do tjetë obligus, edhe pse në fund fundit ligjet e aplikueshme në Kosovë, kushtetuta vendit, disa nga gjërat kardinale i kanë të definuane, por gjithsesi ekipi ka për mision, do më thonë, me i dhonë fundën në kontesteve me Serbinë, po jo në disfavor të Kosovës. Fiksa ato që doje të bisedat, cilat janë ato çështje që nuk duhen toleruar? Sigurisht negociatet janë për të marrë dhe për të dhënë, për të lëshuar dhe për të tërhequr, prandaj dhe zhvillohen me një pal kundërshtare për të arritur një definicion të përbashkët. Çfarë nuk duhet të lëshojë Kosova në pretendimet e saj për sa i përket arritjes së kësaj marrëveshje, sepse në fund të ditës kjo marrëveshje i shërben Kosovës patjetër, por Serbisë për procesin e integrimit të saj. Kosova është këtu ku është si rezultat i një përpjekje shekullore të qytetarëve të saj, me një sakrificë të jashtëzakonshme, me një lumë gjak të dardhur për këtë ditë, prandaj mendojmë se mbi këtë sakrificë, mbi këtë mund dhe mbi këtë gjak, domethënën edhe duhet të shihet domethënë e ardhmja e Kosovës. Kosova kompromisin me Serbinë e ka bën në bisedimet e Vienës, atër kur ka dalur edhe pakoja Atisarit, unë mendoj se kompromis tjetër nuk ka për Kosovën. Gjitha idetë që sillen, domethënë rreth ndryrimeve të territoreve, korrigjimeve të kufijve rrezikojnë domethënë paqen në rajon. Ju edhe gjithë televizionistët tuaj, por edhe opinioni gjerë e dinë se si funksionojnë shtetet e Ballkanit. Pra në momentin që dikush mendon më futën në këto avantura, domethënë ka rrezikuar shumë shtete. Atëherë duke ditë këtë situatë, unë po besoj se gjithë forcat politike, aktorët, veçanërisht fuqit e mëdha politike ushtarake të botës, duhet me shërbyje domethënë në stabilizimit në situatën në të cilën gjendemi. Futja në një situatë tjetër, faktikisht përposh që rrezikon Ballkanin edhe Serbinë, rrezikon Maqedoninë, rrezikon Malin e Zi, rrezikon Bosnjën, e cila ashtu është e rrezikuar, dhe unë mendoj se nuk ka interes i askujt, as i yni, po as edhe i fuqive të mëdha që në Ballkan edhe njëherë të ketë përplasje nacionale midis popujve.
E kuptoj. Dhe me sa duket interesi i fuqive të mëdha për përkatësisht Shteteve të Bashkuara të Amerikës ishte edhe një mbështetje për Kosovën në momentin që u miratua ushtria e Kosovës në parlamentin e Kosovës. Po Kosova është këtu ku është edhe falë mbështetjes të madhe të parezerë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe disa nga fuqive tjera evropiane. Lëvizjet e fundit që kanë ndodhur, që kanë nisën më herët dhe që janë bllokuar kryesisht nga përfaqësuesit e politikës sërbe, dista sërbska e cila dirigjohet nga Beogradi, domthonë me një moment ju ka arë fundi. Unë vetë kam qenë mandatin e kalum në Komisionin për Siguri, ku është trajtu edhe me miqtë ndërkombëtar çështja e ligjit të ushtrisë, por që atëherë kanë paskërkuar kohë për konsultime edhe me përfaqësuesit e minoritetit sërb. Mirë po, koha tregoi se ata dëmonën nuk kanë përfaqësues të denjë të sërbëve të Kosovës, po janë përfaqësues të politikës së Vučićit, dhe kështu që njohshëm forca tjera politike, shqiptare dhe jo shqiptare përveç sërbëve, u deshte me marrë një hap, natyrisht me një mbështetje të jashtëzakonshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me pak dilem nga disa shtete, por të cilët me kalimin e ditve e kuptuan se megjithatë ushtria e Kosovës nuk është ushtri që rrezikon paqen, por përkundrazi, është ushtri e cila do t'i shërbejë paqes në Ballkan. Edhe unë besoj këtë gjë dhe besoj edhe teleshikuesit e Albses. Në fakt, një pyetje kam unë për parlamentin e Kosovës. Unë kam ndjekur parlamentin e Kosovës më shumë nga Shqipëria dhe si gazetare. Gjithmonë aty ka debat ose konflikt në thonjëse, sepse nuk mund të jemi konflikt, po debat në parlamentin e Kosovës. Duket si i paqëndrueshëm në çdo kohë, duket sikur do ketë zgjedhje parakoshme. Pse ndodh kështu? Tash unë i përkos mazhuroncës. Dhe aktualisht mazhuronca domethënë ka një numër jo stabil të votave për me funksionu, dhe për ato tash jenë ngritën ambicjet e partive opozitare, veçanërisht Lëvizjes Vendosja dhe LDK-s. Mirë po, kërkesat e tyre në këto rrethona për me shku në zgjedhje, unë po mendoj se nuk po përkojnë me situatën politike në të cilën gjendet Kosova dhe rajoni, veçanërisht në situatën kur politika ndërkombëtare është e vendosur për një periudhë të caktuar me i dhënë fund, domethënë, çështjeve kontestuese në Ballkan. Për ato edhe apeli im vazhdimisht ka qenë që partitë opozitore, pavarësisht që mund të kenë kërkesa legjitime për me shku në zgjedhje, mendoj se këto 6 muajt e këtij fillim viti duhet të përqendrohemi në një unitet politike qytetar kashi përballjes politike diplomatike me Serbinë, e pastaj natyrisht pse jo edhe me shku në zgjedhje. Në fund fundit edhe lideri Nismës ka pas bërë kërkesë publike opozitës të ulemi, të bëhemi bashkë, ta zgjidhim këtë problematikë me Serbinë edhe ta caktojmë datën e zgjedhjeve dhe nuk na prish punë. Mendoj që përfitimi elektoral i opozitës në rrethonat me të cilët po përballemi nuk është shumë korrekt. Thash, janë legjitime vazhdimisht, unë vetë kam qenë pjesë mandatin e kaluar pjesë e opozitës, mirë po rrethonat kanë qenë kretjera. Kjo situatë ka ardhur edhe për shkak të tërheqjes së listës sërbska nga koalicioni pas vendimeve të qëndrueshme dhe të arsyeshme, pak të vonueme të qeverisë Kosovës për taksën 100% ndaj mallrave të Serbisë, dhe me thonë drejtën opozita duhet të mendojë se para se gjithash njëra është Kosova, pastaj edhe partitë politike. Njëra është Kosova, pastaj është partitë politike. Unë do të bëj një pyetje krejt ndryshe nga ajo që ndodh. Në fakt është dhe përgjegjësi politike parlamenti, ajo që bën për diasporën, edhe përpara luftës, edhe gjatë luftës, edhe pas luftës. Diaspora, mërgjimtarët e Kosovës kanë dhënë kontribut për Kosovën dhe kjo është e faktuar me veprime. Çfarë ka bërë Kosova për mërgjimtarët e saj, për diasporën? E them Kosova, parlamenti, ju jeni në legislaturën e tretë, ose çfarë do bëni nëse nuk keni bërë, ose nëse keni bërë, çfarë do bëni më tej? Në fakt, diaspora, fillimisht pe them diaspora, ka bën tepër për Kosovën, ose alka kryesore
e zhvillimeve politike ushtarake në Kosovë ka qenë në diaspora. Unë vetë nga diaspora kam ardhur në luftë, jo veç une, po ndoshta 90% të prirësve kryesorë të luftës ushtrisë shqiptare të Kosovës kanë ardhur nga diaspora. Diaspora para luftës, gjatë luftës, por edhe pas luftës, edhe në momente që po flasim, domthonën është jetike domthonë për funksionimin e shtetit të Kosovës. Në anën tjetër institucionet kanë bërë shumë pak. Unë vetë jem pjesë e Komisionit Parlamentar për Politikë të Jashtme dhe Diasporë. Kemi disa muaj që jemi duke punuar në ligjin për diasporën. Është një ligj që është vretë se ka defekte dhe lëshime. Komisioni Parlamentar ka vizituar disa nga shtetet e Evropës kryesisht, ka pas debate me përfaqësues të diasporës, ka marrë dhe mendime dhe presim tash në fillim të këti sesioni pranverore që ligji të vjen dhe të miratohet në parlament. Kosova ka pas ligj për diasporën, mirë po me thonë drejten nuk është i mjaftushëm vetëm ligji. Ne, si që thash edhe më herët, jemi përballë dhe përballë me disa politika madhore, si shtuhet, kashi dëmon problematikës për cilën folëm deri tash me Serbinë, dhe çështjet të cilët janë domosdoshmëri për zgjidhje nga institucionet kanë me të rënd dytë, si që janë edhe çështjet edhe problemet me cilët përballet diaspora. Kosova edhe nimi vjet do të jetë mirë njohës ndaj diasporës, sepse pa diasporë nuk do të ishte këtu ku është. Unë ju falenderoj për këtë intervistë dhe për gjithçka që folëm së bashku. Faleminderit edhe juve dhe suksese. Të nderuar teleshikues, isha me deputetin e Nismas të Parlamentin e Kosovës, me zotin Zafir Berisha, me të cilin kemi folur për problematika jo vetëm të Prizrenit, ku është dhe kryetari kësaj partie, por për parlamentin dhe zhvillimet e mëtejshme politike në Kosovë.